Mirëmëngjes, jemi rikthyer në studio Lando. Mirëmëngjes. Gjiku dhe vetëm gjiku. Pëlqeu? Po pse je nxi komplet shumë? Po, shiko, kjo pjesa e monoton, që duket si fjalë e keqe, është e anatemuar kot. Po pra, se është. Monoton, letha e vish ajo është, e di që o zotri ky Do të çeke tipi Edit. Po, fiks. Dhe i di, do të thënë të ngrihesh në mëngjes, kur je kështu me 100 mendime. Ngrihem në mëngjes me hapshin tënd. Çfarë të thime më mungon? Pra, futi monoton, edhe dil në punë, dil në tonë. E kuptova. Po kënga e re, do më Na surprizuat me thënë drejtën, se ne menduam unë e di jam fakt. kur të dalë Gjiku. Futën mirin aty brenda. Jo, Tani do ta nxjerrim mirë. Skena është. Nxorëm këngën. Ka ndërhyr administrata Trump. Ka dërguar Ato dronat. Delta Force. E kanë marrë mirin Nga krevati. Ne s'kemi parë gjë, sepse ata kanë përdorur ca perde, ca filtra, ca gjëra në këtej. Teknologjia e E fundit. kanë çuar në studio me kokë të mbuluar dhe aty është bë konga që e priste Landi. Pastaj e kanë marrë prapë dhe e kanë futur në shtëpi. Kjo është apo? Ja nxorëm të gjitha hormbiqet. Që morën Maduron. Maduro se futën në produksione. Jo, Maduro e ka futur në një shtëpi tjetër. Prandaj thonë, jo më kot thonë gjithçka mund të ndodhë, jetojmë në Tiranë. Patjetër. Por kënga ka nisur muaj më përpara, shumë muaj, që nga vera e kaluar. Wow, sa shumë. Po. Takuam. Nuk ishte produkt dhe projekt i thjesht. Mire ka regjistruar se thua pjesën e tij para se të futej në Big Brother. Pastaj ti ke filluar ke punu me Albanin me Albanin, me Fabin edhe me Gencin, është një super produkt nga fabrika, domethënë jo vetëm që e kemi rikthyer West Side-in në një kohë që të gjithë i kthen nostalgjinë sepse është këngë si retro. Dhe të gjithë na kanë përgëzuar dhe thënë, wow, na kthyet mbrapa në kohë dhe po përjetojmë një West Side si më përpara. Është momenti që ju keni stopu projektet me motive popullore, po të themi, dhe keni bërë këtë këngë. Projekti me këngët popullore, po, ka stopuar, por neve mbetemi në kërkim të një motive dhe të një këngë shumë të bukur me motive veriu. Do të donim që të kompletonim atë pjesën e këngëve popullore rikthimin dhe... Pse e me përparë se të bardhova? Aty? Je si dentist. Joni Peçi mendoj që do ishte shumë mirë kështu. Edhe unë i shkova fiks. Ta ka bërë Joni. I shkova fiks ides Jonit edhe nuk mund ta kundërshtosh mjeshtrin. Jo, do më është pamje kështu, do më thënë. Është pak vintage, po themi, e viteve 90. E mban mend këtë filmin... E mban mend Mickey Rourke, Don Jones, Marlboro Man, Harley Davidson, dhe ata të qinjt kanë këto pardeshyt e gjata, po i kanë të zeza, ndërsa në këtë rast i kemi të bardha, për të dhënë edhe një lloj antagonizëm. Antagonizëm, po mbi gjitha një lloj mirësie që ka West Side, domethënë. A ta shohim? Po ta shohim patjetër. Ta rishohim. Po, e kishe shumë drejtë, është tamam rikthim në vitet e shkuara. Grupi Nana, për shembull, ka pas këtë lloj. Po, e vërtet edhe kjo, domethënë këtë lloj strukture. Këtë lloj strukture, saktë. Vitet 2000, këngë e pastër, këngë e bukur, këngë e jashtëzakonshme, domethënë. Këngë e frymzuar me fjalë West Side, por në fund të ditës shqip. Po pra, por mua më pëlqen shumë këngë. Po e keni sigur që e keni shkruar para ca muaj? Tekstin e ka shkruar mirë, apo jo? Po. Tekstin vetë. E ka bërë mirë i tekstin? Po. Është frymzuar diku. Po si ka mundësi, domethënë. Dhe shqyqy që kemi dokumenta që është bërë para 6-7 muaj, sepse do na faturoj, do na shkonte. Okej, tani e nxirrim me qëllim. Me lapsysh. E shkruar te dhoma rrëfimit. Jo, është shkruar para. Po duket se po përshkruhet kjo histori që po jetojmë tani, domethënë. Duket koincidon frikshëm, por nuk ka lidhje. Kjo është për ne, kjo është për të gjithë ata që janë dashuruar, kjo është për të gjithë ata që jo vetëm brezin ton, por edhe brezin që West Side-in e kapin si thua rrugës në vazhdim, për 27 plus vitesh edhe. Domethënë sa vjetë? 27 e kusur. Merr mend fanca tuaj të parë tani përveç se ndonjëri mund të jetë bërë janë me kalamaj, po. Po, ka edhe nga ata që janë bërë me kalamaj, vetëm ti mbete. Fabi. Ose vrit me ne se dhona ashtu mbete i periudhë kohë dhe pastaj 2 copë babam me këtë. Po. Megjithatë, ju e nxirrin në një moment ku kulmi i debatit është Gjiku është pervers, Gjiku është ai tjetri, Gjiku është i mirë, Gjiku është i keq, domethënë etj. I gjë është e sigurt.
Gjiku pas ka i shok të ngushtë më shumë se vlla, domethënë. Unë me Mirin, do më thënë, qëse si West Side, neve kemi 27 vite, unë me Mirin kam që në 1994, që kemi qenë në gjimnaz bashk, pra kemi 32 vite, 31-32 vite në shtator. Ti pak e shumë sa që kam unë me grup, po kjo është tjetër histori. Është e sigur që unë me Mirin nuk do shkojmë të e gjë, por jemi në ato lloj lidhje shumë të fortë dhe më duhet të them që unë nuk më duhet ta mbroj Mirin në këtë lojë ose në këtë Big Brother që po bën, se nuk dua të përmend termin lojë. Nuk më duhet ta mbroj sepse nuk është se po bën diçka as të gabuar, as e vetme gjë është ai po luan me më shumë zemër se sa duhet. Miri ka jashtëzakonisht shumë për të thënë dhe për të dhënë, domethënë ju e di, neve kemi qenë shpesh dhe me Mirin mund të flasësh për politikë, për art, mund të flasësh me analizë, me detaje, me historik dhe jo thjesht, por ndërkohë ai aty është vendosur në një pozicion mbrojtje të frikshme sepse sulmi dhe ky Big Brother me sa duket është lojë pastër nervash që nuk i shpëton dot askush. Kjo dihet sepse një nga autorët e Big Brother kemi përballë, domethënë jo të këtij edicion. Prandaj, ky është prandaj duket ndryshimi. Dhe është skenaristi i filmit Kazerma. Të lutem ktheu. Jo, unë nuk them, unë do bëj një thirrje. Dhe unë të komplimentoj jashtëzakonisht live për atë Kazermën. Po jashtëzakonisht. Për pjesën time të vogël, sepse nuk ka shkojnë gjithë Turian Nyskës, është filmi i tij. Patjetër, turin e kam komplimentuar. Filmi është turi, po, domethënë ti ke ka rolin kryesor të filmit. Edhe pse për disa sekonda që tund prangat, domethënë janë ta kam thënë, nuk na erdhi aktori dhe i vetmi që ishte over 50 aty. Vetëm prej teje po shtohet një kategori e re në çmimet Oscar. Domethënë është kategoria e 8 sekondçit. Po një thirrje, unë e kam ndjekur sepse unë ndjek dinamikën e pikërisht tensionit nervor. Për një thirrje produksionit të zëvendësoj enët e kuzhinës, thikat, pirujt me plastike, jo, sinqerisht, nuk e ke pa koleg, domethënë kam pa Kazerën. Me ujë Sarkitit, Rogertit, Kristit, Mateos, domethënë janë pyetje. Rogertin ma ke sqaruar përpara disa ditësh. Ja, ky është Rogerti. Okej, këtë e mora vesh, gazetaren. Përshëndetje Xhaxhi Kelin. Apo nuk Arditi kush është? Arditi është Ardit Murataj, ti e njeh. Arditi është në Big Brother? Është në Big Brother, koleg, dhe po luan fort, sepse ka dhe zërin e trashtë. Po Radio Klan kë ka tani? Urdhro? Radio po Klan. e presin të vi. Nuk e di, koleg, ka punë e tyre. Ti zën vend në punës, koleg. Jo, koleg, gjithsesi ajo që pëlqen te Miri, pavarësisht gjithë shkaje, Miri është shumë i vetë përmbajtur. Do thënë nuk qëndron provokime. Po jam dakord, por nuk duhet të kalohet tema vetëm tek vetë përmbajtja sepse Miri ka shumë për të thënë. Domethënë është po jo, po sa po e thej që nuk është luftë nervash, nuk është luftë dijesh, idesh, besimesh, bindjesh. Fare, është luftë nervash, unë të marr rrobat i hedh në Shatrivan, çfarë do bësh? Ama çfarë do bësh? Ama çfarë do bësh me vërtet? Jo, duhet me vërtet. Të le pa gjumë natën, të marr shishën e ujit kur do të flet. Ama çfarë do bësh? Ke parasysh ato fjalët që fillojnë me q? Koleg, kujdes mikrofonin. Vjen kjo pastaj çfarë do bësh? Landi ke postuar një foto në Përka, që ka fshon faqen e dikujt, edhe të gjithë pyesin pse. Tu futem në teologji sepse të gjitha komentet e po, atëre faleminderit për këtë imazhin sepse këtij duhet i referohesha. Shiko, kjo është ka qenë para 2 ditësh. Dita e 56, disa portale, disa media 56 ditë i mbyllur në shtëpi është për të mëshiruar për reagimin e tyre. E kanë keq interpretuar këtë me dashje, sepse aty thuhet dita e 56 më në fund dhe nuk ka shpërmendur asnjë lloj emri sepse mua nuk më intereson të përmend asnjë lloj emri tjetër aty në Ama një e ke në mend. Më fal, vetëm un kam qenë dhe jam vetëm me Mirin. Më intereson vetëm loja e Mirit. Nuk kam përmendur asnjë emër dhe nuk do përmend asnjë lloj emri pavarësisht sepse sfida për të komentuar ndaj banorëve është shumë e madhe. Nuk më intereson fare të përmend asnjë lloj dhe nuk kam përmendur asnjë lloj emri. Ti je i fokusuar. Është dita e 56 më në fund dhe ajo do të thotë që më në fund mirë, kjo është dita të cilën ti tani duhet të reagosh sepse të gjitha letrat, përfshirë kutinë e Pandorës, përfshirë të deklaratën që u bën atë ditë, u hapën në tavolinë dhe ti tani nuk duhet luash më me zemër, nuk duhet mbash afër zemrës asnjë nga banorët aty, po duhet luash. Po dhe vetëm Holandi të madh. Dakord, dakord. Shkit komplet, domethënë. Pra, dhe pjesa tjetër, këtu kemi të bëjmë dhe me gazetarin që vrapon të nxjerrë lajmin. Tani gazetarin në reality show nuk ka. Jo, flas për atë pjesën në media. Pra, nxitojnë të japin një lajm që Landi tha kështu. Po. Por pa e përpunuar se sa i vërtet është. Unë kam thënë dita e 56, dita e 56 për mua. Si e kanë komentuar këta tani? Punë për ta se nuk duhet të komentoj. Dita e 56 kanë komentuar sikur Landi është shprehur për një nga banorët që e ka kafshuar Mirin. Pra, por nuk është
X ose Y banor. E themi se s'ka gjë, po. Mund ta thoni ju, por unë nuk dua të vë në gojën time asnjë emër banori. Okej, ti mos e di. Është ai që vëllë me S, pra. Selini ka kaq. Unë i referohem kanë thënë ditës media. së 56. Keli, dita e 56, domethënë kanë qenë dy momente kyçe që publiku ka reaguar dhe thoshte o lan të futi dron, o lan nxirë mirin, o lan na fëlliqe etj sepse njerëzit motivohen nga ato që lexojnë. Unë po e shikoj 24 orë dhe nuk është ajo situatë që portretizohet. Dita e 56 është dita ku mbas kutisë Pandorës që miri u përball me një realitet që shiko se po portretizohesh. Ka qenë kjo dita, po. Ka qenë kjo dita. Dhe dita e dytë kur Big Brother në Big Brother mirit del një mundësi që Selini bën një pyetje. A është miri me gocën këtu? Po, sa e madhe është bërë. Po. Dhe i thot, a ke ndjenja për mua, që si thua pak a shumë është prap kjo që portretizohet dhe flitet për jashtë. Pra, historia krevatit, historia e bijes, historia e ndjenjave. Në më thënë, dhe të gjitha janë rrëdzuar poshtë. Dhe për mua, kjo dita e 56 ishte si një shuplak për mirin që gjik. Zgjo, boj lojën tënde, sepse aty... Po ti bëj që ndushtë, se mos e merë vesh gjiku që shkurtit. Dakord. Unë do doja të kisha një mundësi, por nëse sisha unë ai që ja dha drejt për drejtat e mesazh, ishte, le të themi, Big Brother, ngjarje dhe rrjedhja e ngjarjeve. Punë pastaj, domethënë. Nuk i përshin punë fare ai. Nuk shkon brenda shtëpisë. Nuk e çuni tjetër kush është? Mateo. Nuk i njoh fare këta, domethënë jam shumë rënd. Shiko, aty njihet Arditi sepse unë njoh Arditin nga personazhet, unë njoh Arditin, njoh Alesion, njoh pak Kristin për shkak të këngës, pra se tua si figura. Ju s'keni bashkëpunuar ndonjëherë me Kristin, domethënë s'ju ka vajt mendja ndonjëherë. Jo, nuk është puna s'na ka vajt mendjen, puna është që neve kemi qenë shumë fokusuar te ai kanë heq Bajame. Po koleg. Mirë, pak po e sigurt miri po, unë jo. Domethënë thash se lajmi që sapo lexova për Miri nga një portal i lexuar. Nuk e them tani, po duhet bëj dy pyetje, pastaj do dalë. Të lutem. Pyetja e parë është kjo. Ti ke qenë pro apo kundër që Miri futet në Big Brother, po Landi? Shumë pyetje me vend, shumë pyetje drejt faleminderit. Ideja është këtu, mënyrën dhe se si erdhi Miri dhe Muqas që tha që më prezantoi që ishte bërë një ftesë për Big Brother, unë kuptova se ishte çështje energjie. Pra, kur më tha që shiko se ka marrë një ofertë për Big Brother, është ai lloj pyetjes që të bëhet, ose i deklaratës që të thuhet, edhe vendimi është marrë. Vendimi është marrë, domethënë, pra, Miri ka pasur edhe më përpara me sa di, një ftesë direkt, indirekt etj. Por nuk është se e kanë konsideruar. Pra, ka qenë i ftohtë dhe i prertë dhe i vendosur tek vendimi i tij, po. Kurse këtë herë kishte një, domethënë, body gesture, domethënë loja e trupit unë ka bërë çfarë do thuash tani si e ke vendosur. Dhe unë i kam thënë Mirit vetëm diçka, shiko, ti e di që ti e di historikën e West Side-it dhe historinë e çmimeve se sa jemi përpjekur neve për të kënaqur publikun etj. Dhe ne kur, pavarësisht se kemi bërë një këngë të bukur, publiku e ka vlerësuar me një çmim maksimal, jo gjithmonë kënga ka marrë vend të parë. Ne nuk na ka interesuar kur çmimi i parë, sepse na ka interesuar gjithmonë. Çmimin e parë? Jo, asnjëherë. Çmimi që ne kemi marrë, çmimi më popullor në Shqipëri, domethënë. Dhe prandaj dhe neve jemi përpjekur dhe ne jemi shumë të realizuar dhe të plotësuar, përfshirë edhe këtë të Big Brother të Mirit, sepse jemi ndjerë që publiku ende na do. Dhe kemi se çfarë t'i japim. Pas bisedës që keni bërë, bisedës parë. Po, kur mund tha Miri që duhet të futem atje, jo. Por pata dhe unë të njëjtën ndjesi dhe të nesmen u bëra shumë keq sepse i thash jo të prerë. Nesmen morën telefonin e thash po, sepse e vura re që ai e kishte ndarë mendjen. Shiko, ajo poja unë besoj që është po ose jo për ta mbrojtur palën tjetër, sepse po shkon dhe ta hedhësh në gojë të ujkut. Dhe kjo doli më keq se sa goja e ujkut. Mos më prishin logjikën sepse ka po ndërtoja. Sa po e lexova dhe është e rëndësishme kjo që po them. S'po e them fare. Sot është e martë, Jo, pëshëretiva kur ma thata. Ideja është kjo që Juvja lushta pe çarek. Ta tha motivin, ka i motiv të fortë. Motivet pak a shumë neve kemi ditur. Unë i kam nënkuptuar, por nuk e kam pyetur specifikisht pse. Ma besoni këtë. Sepse tash do dalë te artikulli te postimi i portalit thot
është parë në një gjendje të rënduar vetëm në ambientet e shtëpisë Miri, me Alessio, ka Alessio brenda? Po, shkruar tani. Dje ka bërë një deklaratë. Dhe ka thënë që kam një motiv të fortë. Po, që më ka dalë gjatë kohës që unë kam qenë brenda. Kjo thot ka zgjuar kuriozitetin në komente të ndjekësve të Big Brotherit dhe ose pritet ta zbuloj sot në Prime apo në ditë tjetër, nuk ka për ta zbuluar. Ose ta mbaj të di motivin? Po normalisht e di sa shokun ngushtë. Nuk ka për ta zbuluar motivin dhe mos të ta diun motivin. Ne gjithmonë kemi qenë shumë hermetik, ato peripetësitë dhe hallet tona nuk e kemi bërë publike sepse nuk duam që të... Është hall ky? Jo, po them në përgjithësi si size. Jo, këta kanë qenë gjithmonë... Kemi qenë hermetik dhe i kemi deklaruar dhe i kemi bërë publike në base kanë bërë. Në natyra qaramane, kështu s'kan kalu pak çuna. Nuk kemi viktimizuar. Dhe atë që po kalon Miri tani nuk ka kaluar askush nga ne të tre. Është shumë e fortë, edhe ndjes pas Dr. Flori ka qenë në një reality show të tillë. Po, tek shtëpia në Kosovë? Po që ka pasur turistnin e personën vetëm të një ose dy vetëve, të izoluar, kurse kjo është 56 ditë është luftë dhe Big Brotheri do vazhdoj akoma. Në kuriozot. Pra, për t'ju rikthyer pyetjes, ne nuk kemi gjithë apo jo? A nuk ka gjë Mirë. Janë gjithë mirë me shnet. Po. Ne nuk kemi qaraman. Se kështu si fole më krijove një gjendje ankthi. Ne nuk kemi qaraman, por uroj që ai të qëndrojë dhe të ri fort aty. Pra, pjesë pavarësisht se ai e tha, unë Big Brotherin tim e kam bërë deri tani, pjesa tjetër është thjesht edhe sa ditë ka akoma Big Brother? Po... Dhe nga maj... Gjatë 120 ditë, koleg, këto të fundit. Pastaj do ikim të Andi Cenit ne, apo? Do ikim pa tjetër. Do ikim pa tjetër. Ofron me kënaqësi West Side Family. A fle gjumë natën ti? Fle, e ndjek në aplikacione, e ndjek kudo, fle sepse më duhet që të fle që të jemi kthjellët edhe i fort për xhikun jashtë. Vazhdon akoma këtë deklaratë. Pra paka shumë ti je si Skënderbeu që ka fut kontoranin në kështjell dhe ti vetë për luftën. Dhe i vjen kështjellës rrotull. Ti vetë nuk e hyr, domethënë në sensin ta takosh ta bësh, s'ke jo, akoma. Po do hysh, besoj, domethënë do të ftojnë. Urojmë të kemi ndonjë surprizë, ndonjë diçka. Kjo kënga ishte fantastike. Kjo ishte këngë fantastike. Mirit ja kanë vendosur të premten ditën që ndoli. Nuk ishte bërë ndonjë promovim shumë i madh, po themi aty brenda, por shpresojmë që në vijim të kemi një mundësi në mos për këtë, për diçka tjetër, ne po punojmë edhe për diçka tjetër, me thënë drejtën. Sa i motivuam më Lando. Mos vjen radha dhe ty vitin tjetër. Shika, unë besoj që është energjia e publikut. Unë thash, neve e kam thënë dhe me kohë, unë e konsideroj veten si ambasador të publikut. Atë që neve marrim thjesht e elaborojmë dhe e themi bukur ashtu siç publiku do të dëgjojë. Big Brother ta jep atë mundësinë që të bëjnë leck, ti në një farë forme firmos diskreditimin tënd, por neve e dim kush jemi dhe nga vim dhe se ku shkojmë, i kemi idetë e qarta dhe e dim që publikun e kemi gjithmonë me vete. Njerëzit jo në rastin kur je ekspozuar kështu, po dhe kur bën emisione si këto që bëjmë ne, që kemi një lloj raporti të përditshëm me publikun, i japin drejt vetes një ndjenjë barazie, dhe fillojnë të sulmojnë nga njerëz. Është e vërtet, po ka dhe diçka kel. Neve nuk kemi dashur kur që të na llastojnë dhe të na përkëdhelin, duke filluar nga familjarët dhe nga shokët. Ata që na kanë thënë më shumë se sa një herë sa bukur, i kemi thënë shikoj, na thuaj çfarë nuk shkon. Nuk na duhet. E kuptoj. Na rrajft, na rrihni supet kot me pa të drejtë dhe unë jam shumë i hapur që të ketë një gazetari kritike që të bëj një... Në këtë rast nuk flasim do të për gazetë. Jo, po e flas në përgjithësi, po e flas, domethënë, nuk dua të mbaj krah dhe nuk dua të ndihemi përkëdhelur me pyetje apo me çoka televizive etj. Dua që të flasim trosh, të themi ato që kemi që ndjejmë, të themi ato që realisht janë dhe të pasqyrojmë të vërtetën. Ka një diçka që më tha një shoku, një miku im, ai është berber, Ylli, më tha që shiko, loja tha është 4D, që do të thotë gjatësi, gjerësi, thellësi edhe dimensioni kohë. Në televizor, neve shikojmë vetëm 2D, janë 2 dimensione mangut. Pra, publiku ka gjithmonë 2 dimensione mangut që e bën të pamundur ti ta perceptosh 100% situatën dhe rrjedhimisht ti mund gabosh duke pasur 2 dimensione. Por ka dhe një dimension të pestë, që është produksioni. Pra janë 5 dimensione në këtë pikë. Je fut kaq thellë sa mund të bësh një nga autorët e programit. Jo vetëm që janë futur thellë, po dhe Miri do shkonte edhe më thellë se sa mua dhe unë prandaj them Miri, nuk e mbroj Mirin, unë po bëj një relacion se çfarë është mirë në të vërtetë.
Pra nuk e mbroj sepse nuk ka bërë asnjë gjë të keqe, nuk ka cënuar askënd dhe përkundrazi është i vetmi që është më i cënuari dhe është në 17 prime ai që po mban 17 veta nga mbrapa. Nuk po e shfall si hero, nuk është merit, është hall, ai është hall. Po, pra po. Nuk e di. Po bën gati 60 ditë për pak? Po, janë bërë, besoj. Sa herë në ditë e voton Mirin? Do me thënë, e votoj në ditë të plota sa herë që ai është, në qofse zgjat nga e martën në shtunë, 5 herë në ditë. 5 herë në ditë. Po, dhe sigurisht i bëjt dhe thirrje publike. Atëherë që ka religion tashmë nëse voton 5 herë në ditë. Besimi madh shumë do. Lando, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Pavarësisht nga këto gjëra që thamë për Xhikun, sepse edhe un kam fiks njëjtin mendim. Do më e fuste shokët e mi, domethënë edhe por kënga shumë mirë. Faleminderit Kel, por ama ka një diçka që ne shokët jemi ata që i kritikojmë dhe i themi i tërheqim veshin të parin. Pra, se nëse hajde, shtyje, kush e di ku do jemi, do merrim rrugët. Por neve e mbajmë shumë fort njëri tjetrin që them shiko këtë se bëre mirë. Këtë e bëre mirë. Landi, koleg, për mendimin tim, është shembulli më i shkëlqyer se si duhet sillet një shok kur i bi shoku në burg. Plotësisht dakord. Plotësisht dakord. Vizo, 2 paketa. Në rast të tilla, koleg. Po edhe 2 paketa si çojmë se ja marrin shpirtin, jam çefin dhe i thon pastaj ishte me telefon. Prandaj thash, Landi këtë dua ta sqarojmë telefonin. Kam unë në shtëpi. Po ajo gjëja që Miri e fut te divani. Është ajo paketa pra që e marrin, është ajo paketa që marrin. Pse duhet të ketë Miri telefon në shtëpi që ti çosh ti mesazhe? Kur t'ia thot mesazhin. Po pra. Qartë, apo të shikoj Mirit. Faleminderit shumë. Moment argëtuesëm në telefon. Faleminderit Land. Është bos bavice kjo jetë. Shumë. Anisa pak.